Të nderuar miq dhe dëgjues të dashur të Radio Marisë së Kosovës, me gëzim dhe pasion dëshiroj t'ju njoftoj për një seri meditimesh të veçanta të përgatitura me kujdes për kohën e ardhjes që po i ndajmë së bashku. Këto meditime janë hartuar për të frymzuar, përqendruar dhe rritur mendimin tuaj shpirtëror gjatë kësaj periudhe të veçantë. Titulli i meditimeve është Ndriçimi i kohës së ardhjes, rruga drejt dritës së Krishtit. Ju lutem bashkohuni me ne në këtë udhtim të veçantë të reflektimit dhe përgatitjes për Krishtlindje. Kemi përpiluar një meditim për çdo ditë të Adventit, duke shqyrtuar temat e ndryshme që lidhen me pritjen, dritën, përgatitjen, shpresën dhe dashurinë. Gjatë këtyre meditimeve do të përjetoni momente të thella të heshtjes, ndjenja të forta shpirtërore dhe frymëzim për të bërë këtë Advent, kohë të ardhjes, një periudhë të jashtëzakonshme të rritjes personale dhe shpirtërore. Koha e publikimit. Çdo meditim do të jetë në dispozicion në kanalin tonë në YouTube çdo mëngjes në orën 8:30 dhe do të jetë përshtatshme për të ndjekur çdo ditë deri më 24 dhjetor. Faleminderit për interesimin tuaj dhe juftoj të bashkoheni në këtë udhtim të veçantë shpirtëror. Le të përgatitemi së bashku për ardhjen e Zotit në zemrat tona në këtë kohë të bukur të ardhjes. Qoftë e bekuar pritja e Krishtit në jetën tuaj.